Partia Demokratike ka denoncuar një aferë korruptive në doganën e Durrësit. Sekretarja për marrëdhëniet me publikun në PD, Jola Hysaj, ka treguar skandalin me doganierin, për të cilin thuhet se është vëllai Dritan Palnikaj, sekretar i përgjithshëm në Ministrinë e Brendshme, shef i shërbimit të burgjeve dhe aktualisht këshilltar i kryeministrit Edi Rama. Shihni se si doganierët e portit të Durrësit, si të jenë fatori në autobuzi, japin biletat e marrin 30 lekshin haptas fare. Bëjnë dialog korrupsioni, marrin para në dorë dhe ofrojnë siguri kontrabandistëve. Të gjitha në kurisë të arkës së shtetit dhe taksa paguesve. Skerdilaj Palnikaj është doganieri që del në pamje duke marrë rishfet. Partia Demokratike thot se ky i fundit ka mbajtur disa poste të larta në qeverinë Rama. Bëhet fjalë për njerëz që kanë gjetur punë pas kontributit të tyre si patronazhist në vjedhjen e zgjedhjeve apo të tjerë që janë të afër të funksionarëve të lartë në shërbim të Edi Ramës. Sekretarja për marrëdhëniet me publikun thot se Rama është frymëzues i sistemit korruptiv në vend. PD-ja krahason Ramën me Enver Hoxhën, duke thënë se është një rrezik për Shqipërinë. Dhe këto lekë të vjedhura nga shqiptarët të përdoren për zgjedhjet e radhës. Kolektiv është vendimi që Shqipëria nuk ka rëndësi, për sa kohë që partia dhe pushteti dal nga thesi i vjedhjeve janë mirë. Në rastin e ti, është dy herë fajtor, sepse është individi frymëzues i sistemit, që më pas kthehet në vetë sistemin. Ashtu si Enver Hoxha, që ishte tek të dyja këto gjëra bashk, ai është një rrezik i madh për Shqipërinë.